15 në Joli HD. U vjen minjo. I një lukitar. A ti u shkatrua familia para syve. Shishka! Jo! Por me vullnet të hekurt, u arëmbeu të birin nga duart prepotentve. A kisi rëmor libre si homi jo? I vogli Arnau, tek saritet, do të nisë rukëtimin e ti drejt lavdis. Ataka! Për mes luftrash dhe akte shtrimërie. Un soldado que no teme la muerte es un valiente. A i do të ndryshoj fatin e ti. Mi padre dio su vida por mi libertad. Duke zgjuar dashuri të ndaluara. Que sea la última vez que te acercas a mi hija. Dhe urrejtje të pashoqe. Los muertos de hambre es lo que sois. Bazuar në një sukses të madh ndërkombëtar. Një epope madhështore. Çdo të martë, ora 21. Unë dua që pasioni im të kaloj kufin. Prandaj, unë jam One. One Roaming, shumë destinacione. Udhëto kudo e komuniko tani me më shumë minuta dhe gigabajt në rrjetin tënd. Rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Përshëndetje Maxi. Si mund të të ndihmoj? Si do jetë moti? Çmimet e bursës? Me listën e pazarit? Ti ndez dritat, ti fik dritat? Oh, çfarë ka kjo kanaçe që nuk e kam unë? Red Bull të bën me krah. Kur flas qendër veprojnë, bashkohen. Madje edhe për plasën. Për të krijuar diçka të re. Më të mirë. Më të avancuar. Ndiz të ardhmen. Gjithçka që duhet për të ndryshuar jetën e dikujt janë 15 sekonda. 15 sekonda që nuk kthehen më kur pas. Të vërtetat lakuriqe nuk janë gjithmonë diçka e mirë. Ndonjëherë, gjërat që do më shumë janë pikërisht ato që të lëndojnë më shumë. Mbaron me ne. Pikërisht ato që të lëndojnë më shumë. Mbaron me ne. Nga Colin Hoover vjen në Shqip ekskluzivisht nga botimet Living. Si magazinimi dhe ekspozimi për çdo lloj biznesi. Një koncept i ri të bërit biznes për herë të parë në Shqipëri. Pozicionuar tek mbikalimi i Kasharit të Rinas, një hapësirë multifunksionale dedikuar biznesit tuaj. Koha për biznes është tani. Rezervoni takimin tuaj. Pas suksesit të jashtëzakonshëm të librit Femrave u pëlqen e kuqja, shkrimtarja e mirënjohur italiane Daniela Farnese vjen në Shqip me suksesin e radhës. Rruga Chanel numër 5. A është e mundur ti ngjash ikonës së stilit, gruas së bukur, të pavarur dhe mishërimit të elegancës Coco Chanel? Rebeka është 33 vjeçë, ka më shumë se 100 palë këpucë dhe një garderob të mbushur me fustane elegante. Një herazi është romantike, ëndrrimtare dhe marrëzisht e dashuruar me Nikolon. A do të mbetet ajo një madh
shumë të tjera, do t'i zbuloni vetëm në Rruga Chanel numër 5, ekskluzivisht nga botimet Living. Vetëm me shërbimin Tring Taxi, ju sjellim dekoderin në shtëpi. Na kontaktoni në 044-810-110 ose 069-20-95-072. Ju ofrojmë edhe instalimin, gjithçka shpejt dhe thjesht. Ky shërbim ofrohet në qytetet Tiranë, Durrës, qytet dhe Bregdet, Elbasan, Fushkruj dhe Kavaj. Nëse ti nuk e mundësi, vim ne tek ti. Vera e nxeht vjen së bashku me një super sezon uljesh në galeria Lancaster Paris, Body Shop, e shumë të tjera vinë për ju deri në 50% më lirë. Zbuloni nga afër dyqanet dhe artikujt më cilësor me çmime fantastike. ETC, në qendër të vëmendjes. One, rrjeti yt, rrjeti më i mirë. One, rrjeti yt, rrjeti më i mirë.